أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا للظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد ابن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Të dua shurdhë ndëruar vëzër të praneshëm në këtë gjami, Allahun e madhërishëm e farandrojmë, atë e madhërojmë dhe për ti ndimë dhe fale kërkejmë. Allahun e farandrojmë për të gjitha dhunti dhe begati që madhërije ti vazhdimisht me të në akzën dhe në begatan. Dëshmëj dhe deklaroj se nuk ka hyni që meriton adhurim veç Allahu të dhul gjelal, i cili është një par i dhvalë dhe par ortak. Dëshmëj dhe deklaroj se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është Rabbi i dërguar i Allahut, me të cilin Allahu subhanahu wa ta'ala e vulosi vargun e pejgamberisë. Salavatet dhe selamet qofshin mbi këtë burr, mbi familjen e tij të pastër të ndershme, mbi shokët e tij fesnik dhe sinqert dhe mbi gjithë besimtarët që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të dashur vëllezër, sikurse i keni përcjell ligjëratat e kaluara, jemi munduar të shpalosim rolin e hoxhallarëve në kohët e krizave. Për ti ndjerë në shesh dy fakte shumë të rëndësishme. E para, se nevoja e gjematit musliman për hoxhallar dhe për të pri, për të udhëheq nga hoxhallar është e vazhdueshme. Në të gjitha rastet, në gjitha momente, në të gjitha kohrat, gjematit musliman, komuniteti musliman brenda komit shqiptar, çdo herë do të ketë nevoj për të pas hoxhallar të cilët do t'i udhëheqin ata. Edhe në aspektin e përhapjes së dijeve fetare, edhe në aspektin e nxitjes së tyre për të zbatuar udhëzimet e Kuranit fesnik dhe të haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, por edhe për të qenë udhërrëfyes të tyre në zhvillimin e jetës së tyre shoqërore, për të jetuar një jetë në përputhje me kauzën që e bartin ata dhe për të dhënë kontributin maksimal të mundshëm për të dominuar drejtësia në vendet ku ata jetojnë. Kjo është pjesa e parë. Muslimanët çdo herë kanë me pas nevojë për hoxhallar që vamsojnë fen dhe u ndihmojnë atyre për me ecë në udhën e duhur që me jetu me dinjitet, me krenari, në nënhijen e drejtësisë shoqërore. Dhe e dyta, që gjithashtu është pikë e rëndësishme, që hoxhallarët, të gjithë ata që ja kanë dhënë të drejtën vetvetes të thirrën si hoxhallar, të veshin uniformën e hoxhës, çalmën dhe gjujben, që ata të punojnë vazhdimisht me vetën e vetë dhe me njëri tjetrin për të mbajt nivelin e tyre lartë, që të mos i lejojnë vetvesë dhe të binë në nivele të ulta, edhe pse në shumë raste ata veprojnë në ambiente krejtësisht ignorante fetarisht. Dhe një pjesë tjetër jeton në një ambient ku ka presion të madh kundrejt atij si figurë fetare. Por as çështja e parë e as çështja e dytë nuk duhet me u bë sebeb që ai hoxh me aleju vetes me ran nga niveli në të cilin duhet me qenë ai, në cilin nivel kërkon Allahu me qenë ai. E meron nivele shumë më të ulta se sa i takon pozitës, të denigron pozitën e tij. E para, duke mos e kuptuar fenë mirë. E dyta, duke mos i zbatu udhëzimet fetare fillimisht vetë, pastaj të fletë të tjerëve. Dhe e treta, të largon vetveten nga udhëzësia e popullit të vetë dhe të mos luan rolin e nxitësit të popullit drejt asaj që me të fiton kënaqësinë Allahut dhe jeton një jetë komode, me dinjitet, me rezistencë ndaj të kotës, ndaj padrejësisë,
dhe normalisht të jep kontributin e vetë dhe të angazhohet për të zhvillu jetën shoqërore dhe për të kriju kushte më të mira për jetesën në këtë dynjë dhe normalisht që me të gjitha veprimet e veta të synon të fiton shirën e Allahut dhe shpërblimin e Allahut në xhennet. Për të shëru këtë problematik, do të na e kemi përmend 17 çështje pika komponente të cilat duhet i kanë parasysh hoxhallarët dhe thamë se ato vlen edhe për një mas të madhe të besimtarve musliman që synojnë të jenë aktivist dhe t'japin kontributin të tyre në shërbim të islamit dhe muslimanve në vendet tona. Që sot vazhdojmë me të mbeturat, pika dhe komponente, 18-ta, do të përhapja ose shtimi i imanit në zemrat e besimtarve. Fitnet, trazirat, mosmarveshjet, presionet e lodhin dhe hargjojnë besimtarin. Të gjithë na jemi dëshmitar për shembull momentet caktuar në zhvillimin e jetës fetare tek na si individ apo si komunitet, momenti që hapen debatet edhe mosmarveshjet filani hoxh është i ktill ose filani hoxh është i ktill, xhamatit me automatizëm i bie imani. Bile edhe kur shkon me fal namazin në xhami, nuk e ka atë koncentrim, nuk e ka atë frikë respekt, nuk e ka atë përulje, nuk e ka atë shijim të ambëlsisë e imanit si kurse e kishte më herët. Të gjithë na e ndëgjojmë edhe e themi dikush me zënë, dikush pa zënë, dikush në vete se ej, jeta ose daveti islam të këshqiptarët ishte për para shumë ma mirë se sa tash që u bo musliman të pike 5. E u përqanë dhe më thonë hoxhallarët me zveti, e xhamiat bëjnë gara njëra me tjetërën ky xhamat ose ai xhamat. E humbi shijen e asaj vëllazërie dhe asaj dashurie të sinqertë që kishin besimtarët njëra me tjetrën. Do të është fakt se trazirat, mosmarrveshjet, fitnet e zbehin imanin në zemrat tona, e dobësojnë atë dhe ne humbin vullnetin dhe entuziazmin për të vazhduar me shërby islamin dhe muslimanët. Andaj në to kohra, do të na kemi nevojë që edhe vetë si hoxhallar, po edhe xhamatin me thirr, ej, riktheu imanit tanë, riforco lidhjet tuaja me Allahun subhanahu wa taala. Riktheu koncepteve të pastra të fetare se çka është kuptimi i vërtet i imanit. Se çka do të thonë tevekuli me umshtet Allahut subhanahu wa taala. Se çka do të thonë me dëshirue shpërblimin e Allahut dhe mu fiksu nga ndëshkimi i tij. Çka do të thonë mu pendue te Allahu. Çka do të thonë me dashur besimtarin sinqerisht. Çka do të thonë me flijue prej çdo sende që t'i ka dhënë Allahu, nëse ka nevojë edhe nga nderi jot që të shajnë, të ofendojnë xhamatet tjera kot e kot, edhe atë ta bësh, domethënë sakrificë, vetëm se vetëm mos lejosh që dëmtohet umeti ose xhamati musliman. Që kuptojmë çka domethënë sabri, kuptojmë çka domethënë sakrifica, kuptojmë çka domethënë kaderi i Zotit, kuptojmë çka domethënë ligjet e Allahut në zhvillimin e shoqërive dhe pse ndodhin këto sprova, pse neve na godasin këto situata, pse do të na bini neve parasysh modelet tona të cilat do të më qenë në nivele të larta, bini në nivele të ulta kështu më radh. Andaj kur ti flasin besimtarëve kësikora për imanin, për xhenetin, për xhehenemin, për shpërblimet e veprave të mira, fillojmë na me u shkep për atyre me gjiliseve edhe atyre tubimeve që kalen në përgojim të filanit të festekit, duke dhonë nësi tubime dhe me gjiliseve ku përmendet Allahu, ku shtohet dashuria jonë për Allahun, ku përmendet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe shtohet dashuria jonë për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ku ne do të entuziazmohemi për me vazhdu në veprat mira, me vazhdu me sakrificë e kështu më rast. Andaj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur flet për korat e fitnes, trazirave, mosmarveshjeve, tollovive, ja jep si këshill dhe porosi muslimanëve që ata të vazhdojnë të miren me adhurime. Dhe se shtimi adhurimeve në këto kohra është njëra prej prazmoreve dhe mburojave më të mira
të cilat të ndimojnë t'i bësh ballë sulmeve djallëzore të, do më thonë, djajve gjen apo djajve njerës, shejtanave gjen apo shejtanave njerës. Të transmetoni ma muslimi, rahimullahu ta'ala, sajun e ti, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, el ibadetu fil hajji ka hijratun ilejh. Adhurimet në kohë të trazirave, të mos marveshjeve, fitneve, turbulencave dhe turbulirave, është sikur se hijreti i bërë kahone. Adhurimi në kohë kësi kora, është sikur se e ka shpërblimin, sikur se të ati që bën hijret të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe në hadithin e hijretit, innama al-amalu binniyat, se veprat vlerësohen sipas qëllimit, fa men kanat hijratu ila Allahi wa rasulihi. Fa hijratu ila Allahi wa rasulihi, kush bën hijret për të Allahut dhe për të pejgamberi, hijreti i tij është për të Allahut dhe për të pejgamberin. Andaj realisht ti ndjek rrugën e tij. Ti je kap fuqishëm për sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që në momente kur shtohen llafet, kur shtohen muhabetet të parënsishme, ti e shton adhurimin. Edhe me këtë ti i afrohesh Allahut dhe e ndriçon mendjen dhe zemrën tënde me dritën e mëshirës së Allahut. Dhe pa dyshim atë do të bësh edhe më vigjilent, edhe më vizionar, edhe më i mbrojtur. Të gjitha do t'i kesh. Andaj zakonisht në kësi lloj mos marrveshësh, zënkash, turbulencash, futen edhe ngelen ta njerëz që kanë pak ibadet, kanë pak adhurim. Shumica e tërive që futen kësi tema dhe me orë të tëra debatojnë mënyrë sterile, pa dhonë fryte konkrete për atyre debateve, që kalojnë polemikat pa dobishme, atyre shumë u mungon adhurimi. Ata shumë pak falin namaz me xhamat, shumë pak e falin sabahin në xhami, shumë pak lexojnë Kur'an, shumë pak bëjnë dhikr, shumë pak janë bamirës në prindërve, shumë pak janë vizitorë të farefisit. Dhe tek ata mungojnë shumë adhurime. Janë adhurimet bazike, po janë me në minimum. Nuk ka prej adhurime vullnetare, më së them heq, po shumë pak. Edhe andaj në mungesë e këtyre adhurimeve, atyre u bije volumi i imanit të tyre, edhe ma automatizëm, ata pasaj dominon të ata zilija, dominon të ata hasmëria, dominon të ata vullneti për polemik sterile të padobishme, të ata dominon vullneti për hakmarje, se janis muhabeti i spontan. Jo filan hoxha për shembull foli shumë mirë, jo filan hoxha foli shumë kesh, spontanisht. Mirë, për në munges të adhurimit, e kap këtë fanatiku për këtë hoxhën e parë dhe fanatiku për në dytë, zilija, vullneti për hakmarje, dëshira për hakmarje. Dhe thot pastaj dëshira ose vullneti për debate ku të ajdu të me dalë fitimtar pa tjetër, edhe zgat muhabeti me orë të tëra, pa ku një fa rezultati konkret, normalisht me hidhërim dhe vazhdim të përqarjes dhe të mos i fletë besimtari vëllau të ti një kohë të gjatë. Andaj, kësi situata që jemi na sot, hoxhallar të urtë, hoxhallar të menqur, hoxhallar të larkëpamës janë ata që i nxisin besimtarët me shtue imanin e tyre, i nxisin në vepra të mira, i nxisin në më dhonë me e pastru shpirtin e vetë, i nxisin me kujdes për vete, i nxisin me qenë në shërbim të islamit, i nxisin me bo punë të mira, të gjitha format e veta që mund të bohon. Andaj, sepse besimi është një fjalë e bukur arabe el imanu eman, besimi jep siguri, besimi jep siguri. Andaj kur e pyesin në surën Bakara tregon Allahu dhe për Ibrahim alayhis salam, fa ayu al-fariqayn haqqu bil-amn in kuntum taqilun, cili prej dy grupeve meriton më shumë sigurinë nëse jeni që rezononi, fa alladhina amanu wa tatma'innu alladhina amanu wa lam yalbisu imanuhum bidh-dhulm ulaika lahum amnun wa hum muhtadun. Ata që besuan Allahun dhe që imani i tyre nuk e veshën me petun e idhujtarisë, atyre u takon siguria dhe ata janë të udhëzuar. Andaj nuk ka mundësi njëri me pas stabilitet psiqik dhe zhvillim të sigurt në mungesë të imanit. Në mungesë të imanit. Dhe aq sa më të fortë e kemi imanin, aq më stabil është gjendja jonë dhe zhvillimi i jonë. Andaj kjo është një çështje që do të vazhdimisht hoxhallat me pas parasysh edhe me godit si te, edhe me fol për te që
besimtarët momentin kur do psohet imani prej debateve, polemikave, sterile që ndodhin në rrjetet sociale apo në tubime të ndryshme, ata të rifreskohen me këto këshilla dhe të ngrisin edhe të arrisin imanin e tyre. 19 për çështjeve që duhet me pas parasysh xhallarët në rrafshin e xhallarëve po edhe me xhamatin, është që vazhdimisht të këshillojnë xhamatin për të ruajtur nivelin e vëllazërisë islame. Shiko, njeri kur ballafaqohet me sprova dhe telashe, vetë kur është e ka shumë më fshi se sa kur e ka edhe një vëllazër me veti. Gjë kush për neve ka momente të problemeve që ndodhin në jetë. E mos flasim për problemet që i ka umeti në përgjithësi. Edhe kur ti mërzitesh nga një pamje trishtuese që e ke pa. Kur ti ndodh një problem për shkak të fetarizmit tan, për shkak për shembull pse e farti namazin nuk gjen vend pune. Pse ti e ke kusht me pas kohë të lirë kohën e namaz xhumas nuk gjen vend pune ose një vajzë për shembull për shkak të shamis nuk i lejohet shkollimi ose për shkak të shamis marginalizohet shoqëria ose për shkak të do të qëndrimeve të dikujt fetare nuk i lihet avancimi në funksionet që i zhvillon ai. Dhe këtë në momente, qoftë rrafsh individual, qoftë rrafsh kolektiv, qoftë rrafsh umetit, kur ballafaqohen njerëzit me probleme dhe telashe, kjo ata i mërzit, i shqetëson, i bën ngarkesë psiqike. Edhe në këto momente kur tosh edhe vet, ky problem shkon edhe i botë edhe më i madh edhe më i rëndë. Andaj kur e kush e ka në këtë momente një shok në ngushtë, një vëlla besimtar që me të e qanë halin, s'paku me te e shprej atë që e ndjenë zemrën e ti, këtë atë mërzi, atë qëtësim, atë ngarkes psikike që e fiton për shkak të këti zulumit për drejtësisë që i botë, kër ja shpalos shokut vetë, vlaut vetë, mikut vetë, i ratot ma s'paku shpirti ti. Edhe në moment që a i ka shok vërtet, i cili përveç se e ngushëllon për sprovën që ka godit, por edhe e ndihmon që të ballafaqohet me sprovën dhe ta tejkalon triumfues ndaj saj. Dhe kjo është ajo që duhet me qenë realisht vëllazëlluk i vërtet. Që ne asë shumë herë, asë në nivelin e parë, asë në dytin nuk e kuptojmë. Të gjithë na kemi momente të vështira në jetë. Edhe hoxhallarët edhe xhamati. Edhe çdo herë më dhon përparësi mirë kuptimit ndaj tjetrit para paragjykimit të tjetrit. Që ndodh për shembull dikush është duke ecë në qarshi, edhe e shef diken, realisht e shef me syrin, po nuk është aty pari të mendu ndo njët qështje për qështjeve që ka rëndësit e aj. Aj me syrin e shef, po me mend nuk e shef, aj e përshëndet, kjo nuk e përshëndet edhe ta shfilon para gjukimi, pse ki në konfori, pse ki më injëroj, pse kur kishtë të nevoj, ki më mip ke selam, me më kërkoj ke tash, më po e u bo se s'po më njef, fillojnë para gjukimet. A realishti, se ke, do shta me syrin, ke shiku ka aj, po mendja jote ka qenë e prekupuar me diçka tjetër se ke po. Por ajo që është problem është edhe ti, nëse e din se dikush për miqve, shokve, vllaznive të ka problem, edhe ti nuk e qenë një telefon, nuk e qenë një mesaj, për me pyth si e ki halin, si e kalove, a u mërzite, a u shqetsove, si është puna, si është gjendja, edhe kjo është normalisht sjellje jo e mirë prej te si besimtar. Po ma e madhja që me qenë pranishme të ne është që, kush do qoftë prej neve që ka ndonjë telash, ka ndonjë sprov, ka ndonjë ngarkes, do të më thonë urdhno, unë jam vëllau jot, unë jam sozi jot, unë jam do më thonë binaku jot, unë jam kopja jote, qa dhem ty im dhem edhe mu, qka e ndjen ti e ndjej edhe unë, qa ki telash ti e kam edhe unë, urdhno, qka duhet prej me jam disponimin tanë, jam shërbimin tanë, do mundohem maksimalisht me të ndihmu për me të kalu këtë sprov. Dhe normalisht ajo që është bashkë unë, ti dhe shokë tjerë që kemi, do të punojmë bashkë për me të kalu këtë sprov dhe me dalë triumfues dhe saj. E kjo është vëzilluk i vërtet. E kjo është ajo që do të çdo të gjitha sprovat neve na i leton. Letjecat jetë e madhe dhe ronda e sprov, kur e dimi që kemi vëllazër me veti që na mujna spaku me që halin me to. Ose e dimi se mujna me marë mendim për tyre, ose e dimi se ata mundën me na shty nga mrapa, edhe me na ka për krahu, edhe me na qu për parë, edhe këto pengesa, me i te kalun formën matë letë edhe matë thjeshtë mundshme. Atër këta të probleme dukën për ty dvogla. Andaj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, momentin e hijretit,
E vendosi me bo vet hijretin. Shkoj te Ebu Bekri radiallahu anhu i tha, largoj gratë dhe fëmijët se kam një mohabet serios, transeshe me të tregu. E i tha Ebu Bekri, familja jote janë një Rasulullah, s'ki nevoj me mshef kur gjo. Tha e kam vendos me bo hijret, se ishte plan sekret. E kam bo njet me bo hijret. E mduhet një deve e fort që me mqu. E i tha Ebu Bekri, tu e dit, se kjo është do thot një rrezik i madh për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Sa ai po del prej Mekës më një kohë kur veç paria me kaze kishte marr vendimin me bë atentat pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe me e zhduk atë fizikisht. Andaj çdo herë që do merrej vesh që ai ka dalë prej Mekës me shkuën dikon, do të çonin në karavane për ta kërkuar atë dhe për ta eliminuar. E i tha Abu Bekri radhiyallahu anhu, "Un jam shoqëruesi jot." Hiç pa kuni far planifikimi, pa kuni far hamencimi, pa kuni far kalkulimi, dhe unë jam shoqëruesi jot. Pse? Sepse kjo tim, me gjithë të peripeci dhe vështirësi dhe me gjithë të sfida, vet, ai është pejgamberi i Allahut, i kalon edhe vet. Mirë, por kur ta ka një shok me veti është më mirë. Edhe andaj e vendosi Ebu Bekri radhiyallahu anhu me kon shok i tij në udhtimin më të rrezikshëm që kishte pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në jetën e tij. Edhe dolën në udhtim. E dini tregimet nga historia islame, hynën u afruan një shpellë të vogël. E deshti me hi pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i pari, tha jo, ta ka dalë ti unë njërë mrejna. Ta shof që ka mrejna. A mos ka nëj kafë shtekër, a mos ka nëj insekt, mos ka nëj akrep, mos ka nëj gjarpën. E u fut Ebu Bekri radhiyallahu anhu. E kur u fut mrejna, i po dovrima. Edhe do i mbili me gurë, e do s'kisht e mosim me i mbili me gurë. E i vendoj këm të tia në to. Pse se shoqëria, shëllë me thonë, këtë rast Ebu Bekri, do të për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. U ai ju paraqit ose ai ju ofru rizikut që mund të ishte mrena në shpellë, vetëm e njëjta mos i ndodh pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe i tha pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, "Hin tani mrena se është i siguruar vendi." Kur u futëm mrenda, tash duke ndejt e ka fshej një akrep Ebu Bekri radhiyallahu anhu. Edhe dhimte, edhe i pikoj lot i syrit, edhe i ra në trup pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, thotë, "Çka ki Ebu Bekri?" Nuk po tregon Ebu Bekri radhiyallahu anhu, se ka fshej akrepi, për mos mja prish rahatin pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Shoqëria e mirë rrezikon vetë veten për me siguru lideri, për me siguru pejgamberin e Allahut Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe normalisht edhe për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ishte kjo udhtim më i këndshëm, më i lehtë me Ebu Bekrin sa të shkon vet. Andaj Allahu xhelal e përmendi këtë se ata si shok i thqale li sahibi la tahzan inna Allah ma'ana, kur i tha shoku të vet mos u mërzit se Allahu ne kemi me veti, në momentin kur erdhën, thotë grupi i kurëshve, i mushrikve të Mekës, ju afruan shpellës, duke e kontrolu atë, se mos valla të mrejnë është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe Ebu Bekri u shqetësu dhe u mërzit të menu se, tani u kapën aje se kishtë gale për vete, kishtë gale për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e i tha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ma dhën nuk e bithnini, Allahu thalithuhuma, shka me nëndi për dy kur me ta, i treti është Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe normalisht i mbrojti Allahu xhelal prej atyre mushrikëve dhe shpëtuan. Qëllimi është udhtimi i jetës. Gjëherë njeriu ka nevojë për dikën që e përkrah, e ndihmon, ja leton. Mbështeten te pasi që mbështeten Allahun subhanahu wa taala. Dhe pra çka prej gabimeve më të mëdha që i bëjnë musliman sot është prishja e lidhjeve vllaznore mes nesh. Për shkak të një mesele që spajtohemi me zveti, ose për shkak të një qëndrimi që spajtohemi me zveti, ose për shkak të një gabimi që kemi bënë njëri tjetrit, ose për shkak të një pune që vrapojmë ose gabojmë me zveti kush ka më bë, ose për një pozitë shoqërore që dikush e ka aty dhe se ka, ose për një përfitim material që dikush e bën dikush se ka, thjesht për gjëra të parancëshme që s'kan ndonjë rëndësi të madhe, prishet vllaznëlloku mes besimtarëve. Shpeshherë bile vllaznëlloku prishet për çështje materiale, për çështje të biznesit, për çështje të dunjas, kjo edhe më keq.
Shpeshere vllazëllu kupiqet për shkak të thashë thëmeve, muhabeteve të kota, muhabeteve të paqena, muhabeteve të pathona. E kjo është edhe më keq. Faktikisht prishet vllazëlluku për shkak të insuatave, për shkak të paragjykimeve, për shkak të vezveseve që i kultivon shejtani dhe i nxit ato mes besimtarve, edhe ky nuk i vlet atij, edhe ai nuk i vlet ty. Edhe kur e pyesim edhe atë pse ju sfoni mes vetit, valla se di, kumni se ai s'ka qefun e mi fol. Kur e vesim atë, thot valla i kaloi para mua, së më dha selam, thashë unë se ai s'do mi fol. Don pi asgjëns, ky nuk flet më atë. Kjo ndodh në shumë xhamate, në shumë xhamia, në shumë qytete, në shumë vende. Po flas të shqiptarët. Krijohen raporte të ftohta ose bojkotime, ose shkputje lidhjeve vllaznore për asnjë arsye, për asnjë arsye fetare që qëndron. Si është për thashë theme dhe muhabete të parënsishme. Andaj, kemi nevojna me e rikëthy edhe me e ripotensu rënsin që ka dashuria mes besimtarve. Me potensu dhe me të rëgu shpërim në madhë që ka lidhja mes besimtarve. Sa ata duhet të trajtojnë një ditën vlla, me plot kuptimin e fjales. Jo thjesht vlla me i thonë me lavë goje, e në zemër me urejt, me pas inatin dhe ti, me pas zili e mëri për te. Andaj, dhe dhëtë, vlau i ditur, vlau i urt, vlau i dhënë pas adhurimeve, vlau i cili e ka jetën e ti në shërbim të islamit, a i ka me dnivu ty vazhdimisht kur keme pas i nevoja. Edhe gjitha që ka me tra vullnetit ty, a i ka me të ngrit vullnetin. Nuk i të regu qëllimet e larta për të si drejt të cileve duhet të punojmë për t'jarit ato. Dhët, kemi nevoj për këshila dhe për korrigjime, për të asharut vërtetën dhe për dëru në këtë rrugë. Mirë po, për sëri me këtë këto, në nuk duhet me leju që të prishet ajo që është bazike vllaznillëku jonë, kapja jonë të gjithve për litarën e Allahut, ashtu si që në mësën Allahu wa atesimu, bi hablillahi gjemian, wala të farraku, dhe kapën i të gjithë ju, përitarin Allah dhe mos u përçani. Andaj, kemi nevoj na mi regullu lidhje tona, raportet tona me ulema dhe hoxalart. Sidomos ata që punojnë në shërbim të islamit dhe kauzës e islamit. Ne si gjemat ti regullojmë lidhje tona me hoxalart për dhe hoxalart ti regullojmë lidhje tyre me ulema dhe lidhje tyre me zveti. Me ata besimtar që kontribuojnë dhe e shërbejnë islamin me projektit e ndryshme. Me ata njerës që mundohen të thrasin njerëzit në fen e Allahu subhanahu wa ta'ala. Kemi nevoj që angazhimet tona të i koordinojmë dhe të i orientojmë drejt qëllimeve për bashkë këta, që të mos jenë njëra kundra tjetërës. Ti lo pasdore betejat ansore, mos marveshet dhe dhët e parënsishme, si dhe mos debatet dhe bisedat që bëhen rreth emrave, simboleve. Ose debati që duhet me bëhet për ta mbrojtur fen, ta kalojmë në debat për ta mbrojtur organizatën. Të gjithë na duhet piqemi edhe të rritemi të kalojmë nga egoizmi ideologjik i ngushtë, e cila qarkullon rreth unit, rreth egos, rreth meje dhe rreth neve si organizatë për ta bërë domethënë këtë në shërbim të islamit dhe të muslimanve. Une, egoja ime, une dhe ne, si organizatë, si gjemat, nuk duhet më kuptu si epicendër i zhvillimeve tona. Si qëllim në vete, jo, ato janë mjete dhe mekanizma me të cilat të gjithë na, si umet, e shërbim islamin. Ku une dhe ne, jemi thjesht pjesë e një grupit të madhë të unëve dhe neve, të cilët punojnë për të ngritë fjallën Allahu Dhu Gjelal dhe për të përhap anën banë botës, porosin e Kur'anit dhe porosin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Na kemi nevojë të madhe që të ngritemi më lartë se sa akuza e ndërsjellët e njëri kashë tjetrit për qëndrime jo serioze ose për dhëtë lëshim pej në fej ose ekstremizm e kështu më radhë që të ruemi vazhdimisht mos të përqajmë rreshtin edhe radhë tona duke i qërtu të tjerët për përqamje
të reshtave ose të rave. Andaj, vllazëlloku i vërtet është ai i cili mundohet që edhe këshillën e vet ta jep për ta korrigjuar situata, por vazhdimisht duke respektuar vllazëllokun dhe duke i dhënë përparësi vllazëllokut para se gjitha gjërave tjera. 20 nuk duhet me dhënë rëndësi edhe nuk duhet me leju që të zonë vend dezinformatat dhe fashë themet dhe gënjeshtat në mesin e muslimanve. Shumë xhallar bin viktim e gënjeshtrave që ja sjellin dikush për njerëzve që e qumë vetën gjemati ati hoqës. Gënjen gjemati hoqën e vetë se kinë se hoqëa tjetër ka folkesh për te. Gënjen gjemati tjetër, hoqën tjetër, kinë se hoqëa X apo Y ka folkesh për hoqën tjetër. Kjo është njëra për formën të gënjeshtra, po kemi na loj informatash të rrenshme, dezinformata, luft speciale e cila përhapet. Sa e sa lafe dhe muabete qesin për këshillin inicius për ndërtim të një gjamia. Kur bëhet më një lagje që s'ka gjami, një këshill inicius për ndërtim të një gjami, ata i lanë pasdore punë të veta, japin kontribut fizik, shumica për tyve edhe material për të bëhet gjami, të parët që goditen nga gjemati i asaj mahalle, nga banorët e asaj lagje, janë muaj këshill. Edhe në shumicën e rasteve, 99% rasteve janë gënjeshta, jetë në zinformata. Bëhet një shoqatë humanitare për me ndihmu një projekt ose shumë projekte. Goditja më e madhe i ndodh atyve. Mundohet një hosh me artikulu interesin e islamit dhe muslimanëve, goditjet më të mëdha i përjetojnë ai. Kjo është fatkeqësisht realitetin si na jetojmë sot. Edhe shka është më e keqe, më e vëmshëm se vetë xhamati i atij hoxhës, vet aktivistin atë organizat, vet antarin atë këshillin inicius për ndërtim të xhamis, fillon me i besu dezinformatave dhe gënjeshtave dhe rrenave. Edhe ndoshta nuk e ka guximin artikulu, ama nëse lejon ai vetvetes me thon a thuva u mund me kon kjo e vërtet, çka është veç? Ai veç është viktim kurban i asaj lufte speciale që bëhet. Shikoni, në vazhdim që kemi treguar. Të gjithë figurat publike tek populli shqiptar. Të gjithë, përveç hoxhallarëve. Kanë me qindra dhe mija zeza të bame publikisht. Mos foli për politikanë sa ti kishte dush, mohabet, po edhe të tjerët. Sa herë kanë fol diçka edhe ka dalë se është rënë ajo. Sa herë kanë premtuar diçka edhe se kanë përmbush. Sa herë kanë keq përdor, do thotë pasurinë publike, të mirat e përgjithshme. Sa edhe kanë fitu famë, kanë fitu titull, kanë fitu pozitë me inskenime, me gënjeshtra, me mashtrime, me hile. Plot, skandalet e tyre janë përditshme, janë me dhjetra, qindra dhe mija. Përsëri ata gëzojnë publicitet, përsëri ata kanë njerëz për rreth, përsëri ata do të kanë kush një duar të roket, përsëri ata amnestohen nga këtë gabimet dhe këtë mangësi që i bëjnë. Si para mendo, njerëzit të vjedh me miliona dhe miliarda që edhe ligjet duhet ata mi sankcionu me dënu, në fund ata dalin pa fashën bile dalin viktim që duhet mja pas gale me të dhimt ata se shumë sulmum prej medjas ose qalqeve të saktume. Do këtë të tjerët me gjithë të zezat publike që ata nuk i fshehen, bile disa përdo dhe krenohen me to, amnestohen e përsëri, mas të përmëve shkojnë me mija, me dhjetra mija njerës. Kur vjen pyetje hoxhallarët, kur vjen pyetje shoqatat humanitare që janë në shërbim të popullit, kur vjen projektet humanitare, kur vjen projektet e ndërtimit të xhamive ose qendrave edukative arsimore, aty fillimisht duke fillu për xhamatit vet, mbren aty me projekte, përfitues për aty me projekteve, e pastaj më flasim ata që jashtë mendojnë keq për ata njerëz. Janë viktime kësaj lufte speciale. Edhe andaj është turpi më i madh kjo që i ndodh domthon edhe hoxhallarëve nëse dyshojnë nëse flasin keq për njëri tjetrin, po edhe xhamati i cili fillon me mendu keq për besimtarët. Andaj lufta speciale për hapjet e dezinformatave është një prej mekanizmeve që përdoren vazhdimisht si të mos kohërat e fundit. Edhe të kalumen, po sot është pej mjeteve më të përdoruna për të pengu zhvillimin e islamit.
edhe nuk lanë njëri pa një gjitë bisht. Ata e di se kjo është e vërtet që janë gjesin ati një bisht. Ama, do të na e gjujmë një gënjeshtrën në ajrë, e gjujmë një gënjeshtrën në mëndëshëri, pastaj letë mundohet e hoxë leti, leta demanton, leta mbron vetë vetë. Shembulli ma i fundit, është e që ndodhi këta 2-3 ditë. Një prej hoxhallarëve kontribues të mëdhej në një prej shërbimeve që është shoqërisë, Hoxha Elvis Naç. Bën një projekt shumë të rëndësishëm në zhvillimin e pamirësisë. E blen një spital privat që ai spital ka më qenë në shërbim të njerëzve që janë smurë dhe s'kanë mundësi me bo shërimin e tyre me parë. Puna e parë është që dalin njerëzit pa njohur anonim, lipin transparencë për ti. Se në antar as të bordit, as qoqatës, as kontribus, lipin transparencë prej ti për këtë punë që a i s'ka lidhe me atë punë, është qoqatë humanitare me bordin e vetë, me antarët e vetë, me donatorët e vetë. A i s'ka obligim me bo, do më thonë, deklarim publik, as qarim publik për neve tjere që simi pjesmarës në atë projekt. A i ka obligim edhe juridik, edhe moral, të bënë sqarim bordit, bënë sqarim donatorve, të bënë sqarim sheqatës brenda. A ty va ka obligim edhe moral edhe juridik. A më neve tjeve s'ka ku një farë obligimi, as moral, as juridik me në vëllon sqarime. Sa është punë e ti, a e ka morë në qafë, a e ka morë si përgjesi, a e menagjën, njëzit ati i besojnë, ati e ka më porët, a i ka të bënë me te, sheqatën e ti dhe donatorët e vetë, vetëm. S'ka nevoj neve me në vëllon asni sqarim shtesë. Mirë po, është luftë speciale. Pse për t'ju ulë, do të thotë pozita e ti si hoxh në shërbim të shqiptarve që punë të cilën normalisht duhet me bo shtetet tona, jo hoxhallave dhe shoqata të caktuara, se çdo shtet ka ministri për punë sociale dhe të gjitha rastet sociale që ka një shtet, qofshin ata edhe 1 milion raste, duhet me drejtu ministri për punë sociale dhe nuk duhet me leju shoqata humanitare më marrë me to. Për shembull Perëndim. A ka shoqata humanitare që merret me siguru shtëpia njerëzve, edhe mu dhon buk njerëzve? S'ka. Pse s'ka? Se shteti e bën atë punë. Se kështë obligim i shtetit. E këtu ka hapësirë për debatë dhe për analizë. Mirë po faktikisht ata janë të bën një punë që se bën shteti. Edhe në kohën që nuk e bën shteti, faktikisht ata janë të bën një punë aq të madhe sa që kalon edhe shteti e bën ata në emën të Zotit, shpërblimin e Allahut dhe normalisht pasaj në dobi të shqiptarëve. Kjo është shembulli më i fundit. Si shembull ki çdo javë, çdo ditë të sulmeve, domthonë të vazhdueshme që i bëhen hoxhallarëve, vetëm se vetëm ata janë në shërbim të Islamit, në shërbim të vatanit. Normalisht kjo luftë ka më unal, ka më vazhdu, mirë po, edhe hoxhallarët duhet të pasë mirë kuptim mirë për tjetrin, arsyetim të një tjetrit, mbrojtje të një tjetrit, po edhe xhamati gjithashtu duhet të pasë mirë kuptim për to dhe për të mbrojtë ata. Allahu subhanahu wa taala kur flet për këtë trazilje dhe për këtë dezinformata që përhapen, kështu thot: "Fa idha ja'ahum amru min al-amn aw al-khawf adha'u bihi." Thot, nëse xhamatit musliman u vin çështja që kanë të bëjnë me sigurinë apo frikën, domethënë probleme të mëdha që kanë të bëjnë me stabilitet ose destabilitet të situatës, ata pa i verifikuar këtë informatë i përhapin, ata e prishin stabilitetin e shoqërisë. Ata e, do thot, e humbin atë harmoninë që është shoqëri. Bëjnë dëm. Si të dhe na, për shembull, në Maqedoni, sidomos mas luftës që e kishim, ka pas shumë tendenca me dezinformata me kriju kriza të reja. Edhe kjo është luftë speciale. Do të kon i mençëm, më kon i urt, më kon i ditur, më kon larg pamës, më kon që i kupton thellë gjonat për me mbrojt xhamatin edhe shoqërinë edhe popullin nga rënja viktime e këtyre krizave të reja që do të më prodhu pushtetet ose grupacionet e ndryshme politike ose interes grupet e caktume më brenda një shoqërie. Edhe kjo ka me vazhdu. Andaj, besimtari, kur të bavazhdu me kësi informata, qëka du të me bo? Shqe që thëtë Allah? Walau radduhu ila rësuri wa ila l'ul emri minhum, la alimehu lëdhine e stambituna o minhum, thëtë po që se ata këto informata që u vinë, ja qenë për nga meri, së Allah, kur ka qenë gjallë, ose Paris, së tyre, që u dheqin. Atëherë, ekspertët mbrenda tyre, do të nxjernin mësimet dhe porosit, edhe do të verifikonin ato, janë sakta, për nuk janë sakta. Ti se gjemat e këndë gjuni informat, që realisht është dezinformat. Kur të bishti hoxës, a hoxëa vazhdimisht është komunikim me situatën,
edhe ka një bagazh të madh të burimeve të veta, më njëtë nashëron kjo puna është informat e vërtet apo është dezinformat. A ja vlen të merët seriosisht apo nuk ja vlen? Jo ti të bësh vetë aktivitet edhe aksion, ne më të asë dezinformatës që të kam ri të ti. A ne dhëtë, le ali me hulledhine e stambitu në minhëm, do të kuptonin mirë ata që kanë aftësi dhe dituri për mi u thellue në informatën edhe me e verifikua është e vërtet apo është dezinformat. Vëllau la fadullahi aleikum wa rahmetuhu, le të batu më shëtani illa karia, se për mësisht të dhuntia Allah dhe mshirë ati, shumica për ju dhe të pasonit shëtanin përveç një pakicë. Andaj, kështu është punë e dezinformatës. E qën ujin, mullinin e huj. Nëse ti nuk je i menqëm, që këto informata, që aqë është ekspertve dhe ata të bëjnë analizin dhe ata të bëjnë projektin e punës, kontributi jatë kemi qindar. E këtu kemi shumë na për me folë. Kemi edhe ogjallar, për ma shumë kemi gjemat të cilët binë pre dezinformatave. Edhe bëjnë aktivitet në basë të dezinformatave që vinë të ata të menu ata se janë prej burimeve të sigurta. Pra, se janë dhe më dhonë informata 100% sakta. Edhe i bënë punë, bënë aktivitet, edhe në fund me atë punë e dëmton vetë vetën edhe dëmton gjematin në përgjithësi. Normalisht, kjo nuk do më thonë se njerëzit nuk kanë drejt me mendu edhe me pasë mendimet e veta, mire po duhet shumë që të vëmendshëm në hapat që i ndërmarin dhe projekte që i nisin dhe programet e punës në cilën mbështeten. 22, duhet me i përjetu krizat. Nuk guxon hoxha me ndenë larkë situatës kritike në cilën gjindet populli i vetë. Dhe lëndullë Allahut, luftat tona, komtare që kemi pas, o gjallarët i kanë dëshmu e vetë vetën. Kanë detë afër popullit. Bile, bile, i kanë udheqë proceset. Edhe kjo është ajo që duhet ne si popull, shqiptar, e pastaj si gjemat, duhet me qenë minjoz dhe pandrus dhe Allahut, fillimisht pastaj edhe ndajtynë o gjallarëve që i kanë detë afër popullit dhe e kanë shërby atë dhe kanë dimu atë në momentet më kritike. Mirë po, a ka përfundu e puna? A është mjaft ajo që është bon 1998, 99, 2001? Apo krizat që i përjeton popullon janë të vazhdueshme edhe për derisa ka krizat duhet në vazhdimisht me qenë afër tyre? Është e vërtet se në krizat të vazhdojnë edhe në të gjitha krizat që i paracitën popullon duhet me qenë afër popullit dhe duhet me i ndjeja do krizat si tonat edhe duhet me qenë në shërbim të popullit për ta udhëheq këtë popull dhe asaj që është ma e sigurt, ma e pastër, ma e mirë, ma e shëndosh për të në dynjo dhe normalisht një në kërdarin për Allahu subhanahu wa ta'ala. Se cili hoq duhet me dhonë kontributin e ti, duhet me dhonë shenjat e ti në ofertat kontributin për të te kaluat kriz në formën ma të mirë të mëndshme. Jo me nejtë indiferent. A asë me siguru me dhejtës mirë qenje e pasaj mësë me pas gajda asë pak se që ka ndodhë me popullin dhe shëqenin në përgjithësi. Andaj, është përgabime që ndodhin kohën e krizave, kur hoxhallart merë me punë parënsishme, nëse me i ofruhe zgjidhje, rrugdalje, këshilla porosi i popullit, që si më mbrojt vetën nga kjo situatë kritikën që në gjindin ata. Dhe fatkesisht, kësi situatë ka përjetu umeti islam shpesh. Thuhet prej momenteve historike, kur muslimant kanë hubë vendet rënsishme, hoxhallart musliman janë marrë me zveti për debate temat përëndësishme. Dhe gjdere që hoxhallart do të miren me çështje ansore, që nuk janë pjesë e veprime prioritare, ata kanë me kontribu që popullin me marrë vendimet gabuar njëtën e vetë dhe me orientuën në kahjet gabuar. Si situatë dhe kritike, hoxha me kontributin e vetë, me angazhimin e ti, me udhëzimin e ti, ja mund me qenë vendimtarë në shpëtimin e popullit nga marrja e udhëtimit drejt një kahje të gabuara, drejt një humnerë në cilën ai pastaj e ka shumë vështirë me shpëtu prej saj. Shembull, në këtë kohë, na e kemi dy sfida, sfida kemi shumë, po dy sipas asaj që mund të themi tash janë shumë të rëndësishme në plan na faqjat. E para është përfitimi moral ose degenerimi moral që imponohet për agendave të huja për me i normalizu disa dukuri degeneruse dhe amorale tek na shqiptarët.
Kësi situata, qëndrimi i haxhallar është i rëndësishëm, edhe i çdo intelektuali gjithsesi, për me tregu popullit, ej, këtu janë vijat kuqe, këtu nuk guxon na me leju që këto raste do të izoluara, këto raste që janë përjashtim të imponohen si rregull i përgjithshëm dhe si fenomen gjykuri i zakonshëm dhe normal. Kjo është vije kuqe, këtu zguzon as me hesh, as me nit indiferent. Pse? Se nëse ti mund është mundjek për kësaj. Të do shmëkoni zëshëm. Dhe këtu me plot krenari duhesh me fol, pse me këtë ti e mbron tërësin edhe ekzistimin biologjik të kombit tan, pa më parasysh çfarë feje janë ata pastaj. Se nëse lejojmë natë na imponohet si agjendë të botë dukuri e përgjeshme, do më ne të zhdukemi biologikisht para se me u zhduk moralisht edhe para se me u zhduk na mentalisht. Se është e dëshmuar me fakte dhe argumente shkencore se këto fenomene të reja që imponohen ato kanë pasoja psiqike të mëdha tek ata individ dhe normalisht pastaj do të kenë edhe pasoja morale në kuptimin e shkatrimit moral që sjell edhe hidhrimin e Zotit dhe ndëshkimet e tij. Po suma sumarium është se edhe biologjikisht paksohemi në mungesë të martesës dhe martesave normale të zakonshme, natyrshme përballë asaj që ofrojnë ata. Edhe këtu s'mundesh të me pas kompromise, me pas mirë kuptim. Këtu duhet pa tjene qënë, duhet qëndrimi jot i betonuar. Ka shikë këti fenomenit edhe i qartë, se kjo nuk pranohet, kjo nuk kalon, kjo nuk mundet në më dhënë të gëlltite si gjë e zakonshme dhe normalt. Dhe e dyta, që është duke ndodhë dhe kjo është pasu, si rezultat i gjithashtu qëndrimeve tona indiferente ka shikë zhvillime politike, puna e emigracionit. Edhe bakisës vatonit. Edhe këta, kjo fenomen, do më të kam e pas, pasoja afat qate negative për neve këtu. Nëse nuk kemi në atë partë, ata që ngrisim zërin, vetë duke ndalu vetë vetën këtu, pas të duke thirë forcat intelektuale dhe profesionale që të ngelen venit ton, do të neset në kina me pas të gjithë problem me atë që kam e nëndodhë neve në këto vende. E ta shkëtën, momente kritike ku na duhet me ngritë zonë dhe duhet me dhonë porosin tonë dhe mesajin tonë, fundi fundit ka që kemi në ndohë. Normalisht, po të kishim në mundësi me ndryshu dhe strukturët politike edhe ambientin e përgjeshëm të zhvillimit ekonomik, do të ishte edhe më mirë. Se s'ka dyshim nëse ti krijon kushtet të zhvillimit ekonomik, atëre do të pengosh emigracionin. Nëse siguron drejtësi politike, do të gjithashtu do të pengosh edhe më të madhe emigracionin, sepse njerëzit shpeshherë nuk ikin nga vendet tona për shkak të kushteve të rënda ekonomike, po ikin për shkak të padrejtësisë në shansa dhe oferta që u bën shoqërisë dhe individëve. Andaj kur një intelektual i mirëfillt nuk vlerësohet nga shoqëria, do të me vlerësim meritor, atëherë ai jo që ka më ngel pa bukë në vendin ton, po ka më ikë për shkak se nuk është vlerësuar ashtu si duhet kontributi, angazhimi, mundi, kapaciteti, dija dhe përvoja e tij. Dhe duhet hoxhallart edhe çdo kush intelektual me përjetu e krizën si të vetën dhe pastaj me dhonë kontributin e tij për ta kaluar krizën, edhe pse ndoshta ai ka kushtet e mira dhe në rregull, por përderisa populli i tij përjeton këtë krizë, edhe ai duhet të identifikohet me atë dhimbje të popullit vet dhe me tentue me dhonë kontributin për ta kaluar atë në formën më të mirë të mundshme. 23 dhe e fundit dhe të pa marë parasysh sa keq mund në këngjendja. Të gjithë na, hoxhallarët konkretisht duhet me qenë vazhdimisht promotorët e rimëkëmbjes, e ringritjes, e rilindjes, e rizhvillimit. Gjdo ere, ata duhet me u mundue që mbrenda nesh të dhezin motorin entuziasmit, të dhezin vullnetin e qelik të zhvillimit dhe kontributit dhe përparimit. Normalisht duke shfizue liratat, duke shfizue hudbet, duke shfizue të gjitha mënyrat e mundshme që do të mbrenda nesh të riaktivizojnë ambicet e larta për të dhonë kontributin, angazhimin ton në zhvillimin e islamit dhe zhvillimin e vendeve tona. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vetë ishte ai që i motivon të muslimanat momentet më të vështira. Kur ata dorëzoheshin, kur ata ligështoheshin, kur ata humnin, ishte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ai i cili u akcentonte moralin. I nxit ka ata me vazhdu rezistencën, me vazhdu sakrificën se
Dhe dhëtë fitorja është në anën tonë. E kemi përmendë në këtë derëse, që nga periuda me kase, kër musliman torturoheshin, dhe në betejën e Hunejni, që është betejave të fundit, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam vazhdimisht ka qenë motivues i vazhdueshëm. I sahabe për ata me vazhdu në sakrificë, në rezistencë, në durim, se fitorja është me to. Dhe tha si regull, inne me nasru, ma sabër, me dëvërtet fitorja vjen me durim. Edhe momentin e Hunejnit, kur kjo ndodhi mas qërimit Mekës, para më ndoni, dhe më thonë, ishte fundi i jetës pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Edhe kur e braktisën sahabët në betej me mushrikët, edhe ngeli vetëm, edhe aty ai tregoi guximin e tij, heroizmin e tij, edhe tha ana nabiu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib, un jam pejgamberi Allahu si jam gënjeshtër, edhe un jam biri Abdul Muttalibit, ndesh ju vini me mund, ndesh vini, un e vazhdoi me rezistu edhe i vetëm nëse ka nevojë. Kur e pan këtë guxim pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe këtë heroizëm ti, ata që u ikën, u kthyen mbrapa. Edhe ju rikthyen, luftës derisa e fituan atë. Edhe normalisht kishte me veti edhe poetët të cilët këndonin poezi dhe me to i motivonin muslimanët për të vazhduar në sakrificë. Për tyve ishte Abdullah ibn Rawaha radiallahu anhu, i cilën betejën e Motës i trimronte burrat, e zgjonte ambicin e tyre dhe u kujtonte këtyre burrave se besimtarët janë mes dy të mirave, imma nasru wa imma shahada, o triumfon betejë ose e fiton shahidllëkun, asnjë nga objektive s'është humbje. Kjo është vetëm për të na muslimanët. Vetëm muslimanët e kanë këtë. O e fitojnë betejën, o e fitojnë shahidllëkun. Me hum s'kan çka humbin ata. E pra mendoti moment ballavaçimit me ignorancën, moment ballavaçimit me të keqen, moment ballavaçimit edhe kemi nevojë na, edhe na si xhallar, po edhe xhamati kemi nevojë na, mi dhon doza të optimizmit, mi dhon doza të energjisë pozitive. Mi të regu se, ej, kjo është shumë e zakonshme, shumë normale, kështu është ligje Allahot, mu përblas e kota me të mirën, e kota me të vërtetën dhe e keqa me të mirën, dhe na, du të me qenë ata që, do të zbatojmë këtë ligjë Zotit për të triumfu e vërteta dhe për të vazhdu adhurimi i Zotit në tokë prej njerëzve. Andaj, kur u tha, Abdullah ibn Rawaha, atyre besimtarve në betejën e Motës, s'kemi çka humbim, o fitora, shahidllëk, tha njerëzit po. E vërtet është ajo që thot Abdullah ibn Rawaha, u entuziazmun edhe e riforcuan pozitën e tyre. Andaj, e njëjta ndodhi me Muzfar Kudzin, rahimullahu ta'ala, në betejën me tatarët, i cili i nxiti besimtarët, i entuziazmoi ata, edhe pse ishte numri të masë i madh i tyre në luftë kundër tyre. Prisore, kemi nevojë na, vazhdimisht me ingrit ambicjet tona, me nxit dhe me stimulu besimtarët në angazhimin e tyre për që e bëjnë për ta kuptuar fenë fillimisht, pastaj për ta shërbyer atë, dhe pse më kuptuar se besimtari prej krejt çka i ndodh atij, ai është fitimtar. Dhe se besimtari i vërtet kurrë nuk din me humb në jetën e tij, dhe se fitoria dhe shpërblimi kanë me qenë aleat i tij. Të gjitha këto raste, hoxha duhet me pas parasysh se nëse ik edhe strehohet të Allahu, atër ai ka me qenë edhe fitimtar, edhe i mbrojtur. Ai ka me qenë edhe stabil, edhe i paleveshëm, edhe i qëndrueshëm, edhe i pandalur në shërbimin e Islamit. Andaj e kemi detyrë dhe obligim ta mbjellim imanin, ta shërojmë fenë dhe të angazhohemi në ndezjen e ambicieve të larta tona, duke i bashkuar rast dhe duke e efektivizu umetin ton, duke përhap dhe dije të lartë mbi fenë Allahot, mbi Allahon dhe fenë e ti, subhanahu wa ta'ala. Në këtë form, e fitojmë na përkrahin dhe ndimën Allahot dhe bereqetin dhe suksesin për ti. Këtë form, na do t'jemi në rrugën e Zotit. Nëse gëzojmë me fitore, kjo është problem i shpejti Allahot për ne. Nëse nuk ndodh fitore në kohën ton, mjafton që ne jemi në rrugën e Allahot, e fitojmë shpërimin e Allahut ditën kur dalim para mallnisë së Allahut subhanahu wa taala. Pra këto janë 23 këshillat që i kemi thënë në këto 7 ligjërata për të ngrit ambicien e xhallarëve fillimisht, pastaj edhe gjithë atyre që dojnë ta shërbejnë këtë fe. Udha është e gatë, peripecit janë të vazhdueshme, shpesh herë ballafaqemi situata shumë më të rënda dhe më të mëdha se jemi na, po mjafton që ta kemi guximin edhe entuziazmin ballafaqur me to.
duke mbështet në Allahun dhe duke kërku udhëzimet e atyre që din, na me lejnë Allah duke i kalojmë ato dhe të gjitha vështirësitë që i përjetojmë do të shpërlejmë për to që ditë më ditë t'u ja lehtësoj muslimanëve jetën, t'u ja mundsoj besimtarëve kushte më të mira për të jetuar si besimtar me të vetmin qëllim që të fitojmë kënaqësinë e Allahut fillimisht, pastaj të ketë jetë të drejtë, të ketë jetë komode, rahati, mirëqenie, lumturi dhe gëzim këtë botë, normalisht për të fituar shpërblimin e Allahut dhe gjendjen e tij ditën kur dalin para mallnisë Allahut subhanuhu teala. Përgjësia është e madhe, do të bara është e madhe, vështirësitë janë të mëdha, mirë po edhe krenaria, edhe shpërblimi, edhe lavdi, edhe gradimi janë shumë të mëdha edhe në dynjë, e mos flasim për ditën kur dalin para Allahut subhanuhu teala. Duhet me qenë krenar që jemi musliman, krenar që na ka zgjedhë Allahu me shërby fejën e ti, me qenë thirës për te Allahu dhe gjeneti ti, me qenë lajmëtar i popujve dhe popullit ton nga të këqia që mund t'i vinë dhe të shkatrojnë ato, dhe këtë kjo do të më shëtëm në energji pozitive për mësme undal në angazhimin ton dhe i sa ti mi gjallë. Kështu kanë qenë musliman të parë, kështu ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, të këtil kanë qenë sahabët, të këtil kanë qenë tabiinët, të këtil kanë qenë imamët që u adhim nga pak biografinë e tyre, ata kanë shërbyer islamin që nga dita që kanë marrë përsipër amanet duke qenë fëmijë deri në ditën që kanë marrë shpirtin Allahu subhanahu wa taala, nuk e kanë dorëzuar këtë amanet, nuk janë dorëzuar nga përcjellja e këtij amanetit, nuk janë ndalë nga përcjellja e këtij amanetit. Do të s'ka pushim për besimtarin. Vazhdimisht jetë e tij do të më qenë shërbim të kauzës, shërbim të qëllimit, shërbim të popullit fesë Allahu dhe gjëra dhe shërbim të vatanit dhe popullit që jeton në këtë vend. Duke lutë Allahun të ne e bjetë dobishme dhe vepra të mira, sinqeritet në fjalë dhe vepra. Duke lutë Allahun të ne urtësi në kuptimin e fesë dhe urtësi në artikulimin e saj. Duke lutë Allahun të ne bereqet në punë që e bëjmë. Duke pastru zemrat tona nga çdo inat edhe zili që mund ta kemi njëri për tjetrin. Duke lutë Allahun të i bashkon radhët e hoxhallarëve, të ndihmon atyre në kuptimin e të vërtetës dhe në përcaktimin e qëllimit dhe hapave konkrete në zhvillimin e islamit. Duke lutë Allahun që të gjithë vetë na bën argat të kësaj feje, shërbetor të kësaj feje, dhe kjo tjetë krenaria jonë ma e madhe se sa të gjitha fitime që ansore që mund t'i fiton njëriu prej angazhime dhe kontributit e tia. Lusim Allahun të nëmbullon më shirin e ti, në e bereqet në fjarë dhe vepa tonë, lusim Allahun t'i bën haxalart të sinqert në adhurimet e tyre dhe angazhimet e tyre, t'i bashkon radhët e tyre dhe t'i bën ata shërbyesit e sinqert dhe të dobishëm dhe të vërtet të islamit dhe të muslimanve, dhe t'i bën xhamatin ata që ndjekin hapat hoxhallarëve, i përkrajnë dhe i ndihmojnë ata, dhe së bashku me hoxhallarët bëhen një fortifikatë e fuqishme për ta mbrojtur islamin dhe muslimanët në vendet tona dhe të mirat dhe mirësitë për gjithë popujt që jetojnë këto vende në emër të islamit dhe në emër të Allahut subhanahu wa taala. Elusim Allahun xhelal që na kapton me mëshirën e tij dhe të na mbron nga çdo devijim dhe keqe, të na mbron nga përçarja e zemrave dhe rrahëve, dhe të në bënë besimtar që duhemi sinqerisht mes nesh, dhe të gjitha mos marveshje që ndodhin mes nesh nuk do të bëhen shkak për të urejt njëri tjetrin, ose për të pengu, ose për të sabotu, ose për të spionu njëri tjetrin, Zotë në rujt në punë të mira që i bëjnë ata. Elusim Allahun të bëhemi pjesmaz në punë të mira të tjerve, duke bo dua për te dhe duke indimu ata spaku me reklamimin e punës që bëjnë ata, e asesi duke humb në më dhënë sevapet, prej sevapet tona nga zilia, mëria e inati që kemi për punët e mira që i bëjnë të tjerët. Elusim Allahun, ne i paston zemrat nga çdo mendim i keq edhe urejtje në zemrat tona ndaj besimtarve, edhe në bon banor të gjenetit firdos me pasëtin e zemrat tona dhe pasëtin e veprave tona, të cilat bon si qërish për Allahun dhe si pas uzimet për nga meri sallahu aleyhi sallam, vallahu ta'ala alam, sallahum ala Muhammedin, wa akhir davana, nilhamdulillahi, rabbil alemin.